Edeb al-Mufredin e Imam Bukhariut, rahimahullah. Ne javën e kalume kemi fillu me i përmend disa prej etikave të duas, edhe disa lutje e Imam Bukhariut vazhdan me disa prej, i kemi përmend disa prej lutjeve të pejgamberit alayhisalam, edhe ju kemi porosit me mësu një dua, inshallah, dikush për juve e ka mësu, po s'po kom qef tash me ju testu, po inshallah dikush ka mësu, ai që s'ka dit, ju kemi porosit me mësu duan, e cila është duaja më mira dhe më fuqishmja për istikfarin, sejidul istikfar, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduk, e keni mburojë në muslimanit, këta zban pra e mësu asnjoni, se në mëngjez e mbramje duhet me thonë. Kapitulli i radhës është kapitulli që tash Imam Bukhariu në asil disa dua prej duave të sahabeve. Për shamu, thët Imam Bukhariu, rahimahullah, an Umara, anhu kana fi ma jedhu. Hazreti Umeri, në mesin e duave e ka bua dhe këtë lutje. Allahumma të wafani ma al-abrar, wa la të khlifni ma al-ashrar, wa al-hikni bil-akhjar. O Zotin, ma mundësëm e vdek me njerëzit e mirë. Mos më le me jetu me njerëzit e këshi, edhe mundësama gjithmonë t'ju bashkangjiten njerëzit mirë, njerëzit hajrit. Do në kjo dua, madhështore e Omerit radiallahu. Një transmetim tjetër i Imam Bukhariut është Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu e ka pas zakon, shpeshhere e ka bo këtë dua. Ka thonë, Rabbena aslih bejnena, o Zotin, na i përmisa raportet mes neve, muslimanve. O Zot, na i përmisa raportet mes neve. Wahdina subul al-islam, na udhëzo dhe na drejto gjithnjë rrugëve të islamit. Wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur, na shpëto prej errësirave e na orienton në dritë. Wasrif 'anna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, largoj prej neve të gjitha amoralitetet dhe punët e pista, ato që duken dhe që nuk duken. Wa barik lana fi asma'ina, o Zot, na beko në dëgjimin ton. Wa absarina, na beko në syrin ton. Wa qulubina, na i beko zemrat tona. Wa azwajina, na i beko grat tona. Wa dhurriyatina, na i beko fëmit ton. Wa tub alejna, na fal neve. Innaka antat tawwabur rahim, ti e me të vërtet ai i cili pranon pendimin dhe je mëshirues. Wa ja'alna shakirina li ni'matik, o Zot, na bë prej atyre robëve tu që ne vazhdimisht shprehim mirënjohje dhe falendrim për të mirat e tua. Muthnina biha, na bë që gjithmonë të lavdohemi me të mirat e tua. Qailina biha, na mundso që gjithmonë ti përmendim të mirat e tua. Wa atmim alejna, dhe na plëtsa apo na ishtot mirat tua, o Zotë jonë. Kjo ishte duaja e Abdullah ibn Mesudit. Pastaj e vjen një transmetim tjetër Imam Bukhariu, thot an Amr ibn Hurayth qal, Amr ibn Hurayth thot dhehebet bi ummi ila nëbiji, thot jë më koni vogël kë Amri, thot nona ime në ka pa, në ka kapë në gjokësën e saj, thot edhe kemi shku një ditë të pejgamberi a.s. Tha mesaha ala rësi wa da'a li bir riski, tha pejgamberi ma ledhatoj kokën time edhe boni dua, Allahumma më jep risk mu, Allahumma më jep risk mu. Kështu pejgamberi a.s. është lutë, dhe është edhe formë mirë, shembull i mirë që për shembull ne kur e shani shok tondin, një mik tondin që ka fëmijën e vet, ja ledhaton kokën edhe bën do, o Zot bën atë hajrit, o Zot jepi fat, o Allah jepi risk të halalit, o Allah bën besimtar edhe shërbëtor të fesë tonë, dhe lutje që pejgamberi e sam i është lutë për fëmijët e muslimanëve. Një transmetim tjetër që sill Imam Bukhariu, Abdullah ar-Rumi transmeton se Enes ibn Maliki i ka thonë një herë Enes ibn Malikit radiallahu anhu, inna ikhwanaka ataw min al-Basra wa huwa yawmaidhin biz-Zawiya la tad'u Allah lahum, janë arë një herë një ditë do bura do musliman prej Basras, Basra në Irak.
Ky u konë të jetu në një qytez pak ma afër Medinës, në pjesë Tirakit në Zawije, Enes ibn Maliki. Edhe i kanë thonë që ta bura e në ardhë edhe kanë një lutje prej teje. Apo bën dua për ta? Se paramendani na me pas jetu me shok të pejgamberit alayhis salam. Sigurisht se ne të gjithë këshim pas që më konë gjithmonë afër tyne, me i marë mësimit e tyne, me i marë porosit e tyne, me i pyta ta gjithë gjithë që ka pas me styrë dhe pejgamberit e sanë. Edhe këta ju në konë gjenerata e dytë tabiin, edhe kanë arë pej Basras, kanë thonë, apo bën doa për ne, lutë për ne, se ti e shoki pejgamberit e sanë, lutjet e tua jonë të rëndësishme. Enesi u lut për ta me këto fjalë. Allahumma gfir lana warhamna. O Zot, na fal neve dhe na mëshiro. Wa atina fi dunya hasana. Dhe na dhuro të mira në këtë botë. Wa fil akhirati hasana. Edhe në botën tjetër na dhuro të mira. Wa qina adhaban nar. Dhe na mbroj prej zjarrit të xhenemit. Ata i than, apo bën dua edhe diçka më shumë? Ai apet njëtin dua e boni. O Zot, na fal, na mëshiro, na dhuro të mira në këtë botë dhe në botën tjetër dhe na mbroj prej zjarrit të xhenemit. Mas kësaj, herën e dytë kur i thanë ata se sikur aty ne ju duket që ky nuk bën i dashëm. Mirë, po shiçani çka ju tha Enesi. In utitum hadha faqad utitum khayra ad-dunya wal akhirah. Nëse këto ju jap Allahu, atëherë Allahu ju ka jap të mirat e dunjas e të ahiretit. Për ata ulemaja kanë thonë, sikur Ibn Battal edhe Qadi Ibn Qadi Iyad thënë, pej duaja më të madhe është duaja Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Që gjithë e dini, kjo është një dua shumë e madhe, gjithë përfshirëse. O Zotim, më dhuro të mira në këtë botë, çdo gjë, ti po ja lyp të gjitha të mirat, të mirat e dunjas që kanë të bëjnë me besimin tënd, me imanin tënd, me namazin tënd, me Kur'anin tënd, me familjen tënde, me rizkun tënd, me qetësinë e jetës, gjithta të mirat, me shëndetin, me gjitha gjitha. Po fil akhirat e hasanatën. Dhe o Zotin, me dhërat mira edhe në akhirat. Wa qina adhaban nar. Dhe në mëroj për i zjarit, gjëhnimi. Me të vërtet, ishte me plët të drejt, komenti i Enesit, i cili i tha, nëse këto Allahu ti jep, atëre ti ka jep gjithat mira të dunjas edhe të akhiretit. Një transmitim tjetër të cilën e bën Imam Buhariu, prapri Enes ibn Malikit radiallahu anhu, thot, e khadhe në nebiju ghusnen, fa nafadahu, fa lem jen të fild, thumma nafadahu, fa lem jen të fild, thumma nafadahu, fa në të fada, fa kal, thot Enesi, isha në ditë me pejgamberin a Islam, edhe kalum pran një peme e cila ishte e fatë. Pejgamberi ka pas në dorë shkopin, tha edhe imshoj një degës me shkop, për me ra fletat. Herën e parë nuk i ra fletat, gjethet. Pejgamberi herën e dytë prap i ra me shkop. Herën e dytë nuk i ra gjethet. Herën e tretë i ra gjethet. Masi i ra gjethet edhe fletat, asaj peme, Pejgamberi a.s. tyra fletat, tha, inna subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, janfudna l'khataja, kama tanfudu shajarata varakaha. Tha ajit cili thët, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, tha i bin gjunahet, si kurse po i bin kësaj pëme fletat në tokë. Mirë, po, apo e shini qëfar shembuli, qëfar ilustrimi artistik i Resulullahit a.s. Qërë pejgamberi, është shumë interesant tashna me marë atë anën pedagogike, me analizu anën pedagogike. Pejgamberi, a ka mujtë pejgamberi mi thonë e nesit, kur thush, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, të binë gjunaat, si kur se binë fletat për i kësaj peme, a ka mujtë mi thonë? Absolut. Edhe a është përgjigja, edhe a është e informata e plot, e plot është, apo? Mirë po. Pejgamberi al-Islam, para se me jetë këtë informat, e ka bo një veprim, që Enesi, cili ka qenë shoqëru si ti, njëheri të shtransmitu si kësa njarje, mos me haru këtë fjallë të madhe, se kjo është një informat shumë më rëndësi. Gjdo gjatë që ka të bëj me gjunaat tonë, është informat shumë më rëndësishme.
Për ato unë për përësiti vetën edhe juve. Sa herë dëgjon një ajet ose një hadith që flet për shlyerjen e gjunave, hapi vesh të mirë, mos hara sekretin e gjunaçarit. Ne duhet me i dit ato punë që neve na i shtyn gjunave. Për ato pejgamberi e ka bërë këtë veprim pedagogjik. E ka pas shtagën dorë, shkopin, edhe i ka ra degës. Për me tërhek vëmendjën e nesit, qka po bën kjo? Pejgamberi, kur s'ka bërë kësi veprimi? Tha i ra me shkop një herë degës, kur gjo. Herën e dytë prap, herën e tretë ranë fletat. Ha, qka del që tash? E, tash në dhe gjë qka del. Tha, subhanallahi, elhamdulillahi, la ilaha illallah. Kur i thotë muslimani, i bin gjunahet, ai që i thotë, si kur se qëran fletat për i kësaj përë. Po thotë një prej hëgjallarve, që që fa fjallet ma, po thotë, Allahu është përblevë, që që fa fjallet ma dhe? Thotë, ai i cili e ndëgjën këtë fjallë, ai i cili e ndëgjën këtë fjallë, cilin fjallë? Ai që thotë, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Thotë, lejon, thotë, një gjatë, lejon, guha e tina mu fliq me gibet e me intriga, thotë mjerë për atë njeri. Type, unë edhe me ty për njëm që të fjallë. Demek, pejgamberi Alisam po thotë, ujës dhe të një, mosu merë bre me gibet e me fjallë, me dediku duhe, thashe theme me intriga, e qka bone, e qka thaje, e kish besi, kish blej, ku hini, e ku dule, e qka bone. Po ti e gjuna shatë bashku, ke nevoj gjunat e tua mu shly, po pse nuk thush la ilaha illallah, subhanallah. Vallahi kur njeri bën përpjekje edhe e kultivon dhe e edukon vetë vetën e ti me përmendjen Allah, atëherë pak ka vend në guhën e ti me pas hapsir fjalt e pista, fjalt e pandershme, fjalt e kota. Një guhë, një gjuhë që në vazhdimësi e përmend Allahun. Paramda, shëqani që ka përdo të pejgamberi Alislam. Pejgamberi Alislam përdo të mundohu, mundohu, që gjuha jote me qenë e freskt me përmendin Allahun. Gjithë mund tazë të e përmend Allahun. Wallahi, kur nuk e haraj një hoqë, i cili jetën në Arabi Saudite, pa të ardhë para një 5 viteve, ka ma shumë se 5 vite pat ardh vizit, pat ardh vizit musafirimi privat, pat nejt një një mujt dit në qytetin e Peris. Edhe masi ishta i musafir privat i imi, kom po, une e kom njoftat njëri maheret, a i menere mas të ufte 2 vjet ka nejt në pej, e kemi pas shumë muhabete, po se kisha pas njoft mirë, pastaj edhe kur kemi shku prap me i vazhdu studimet mas të uftes, prap jemi taku ko pas kohë, po se kisha njoft mirë. Po kur erdhë një mujdit, edhe u konë mësaferi imi në shpinë time, personale, një mujdit, e kom pa atë burë të madhë. Dy gjana më kanë lonë për shtypje edhe lakmi, ja kom pas dhe ja kom lakmi. Ka qenë muj qëshor kur ka ardhë vizit. Në muj në qëshor, namazi sa vajt falet në përgjamia në ora 4. Në ora 4, me njës. Dita gatë, në ata shkollë. Jacija falet mas orës 10, 10 e gjys. Mas jacijs për çdo natë shkojshim në teslim deri në 12 një për çdo natë. Bilem ndonjë herë ai më thekë shkoti te shtëpia mu mbin këta djem. Shkoti, s'ki nevojë ti më nej, këta djem mu mbin. Asnjëherë nuk i ka ikë namazi sa bëhet me xhamat në xhami. Edhe asnjëherë nuk ka flet mas namazit sa bëhet pa lexu surën Bekare, ai vetë vetes li. Bekaren, ho, që agjia, qërë, veç kërë e kuptoj këto që ka thashënë, se e mërë veshme, o, Bekare, se me e madhja thure, dy gjyze e gjyze, nuk, me e vek nuk këllu valojnë, s'ka dojnë, të në, të lekina, adin, dy gjyze e gjyze, ullke në balkon, edhe nuk pike me fjerë, dy orë gjumë, tri orë, së shmerenci, pa ja kënu Bekaren vetit, një mujtit, kemi jetës në krejtë Kosovën, gjithë ka kemi shku, sa i ka me gjithë ndaj Kosovës. Wallahi, ka ndodhë ka 8 orë, 9, deri 10 orë jemi konë, unë e Shimpeje, Mitrovice, Prishtina, atje, këtu, atje, sa herë jemi hypë në kërë, sa herë kemi ullëtu, gjdo 2 minuta, pa i përbol, ma kujtoj këja Allah,
Fjallë me shtë të bodhë, me stafër Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah. Unë këjtë, hëtë këjtë me diku tjetë, me shkure shishë atoj, la ilaha illallah, Allah, Allah. E, dhe më thonë, kjo nuk kërë një ditë, një mujë ditë. Pse, kjo ishtë originale tina. Pse, e ka eduku vetëm me këtë punë. Me përmendë Allah. Dhe sa mirë është me i përmendë, kër i shekë të njërës tritët i moni, të ka emri bereqet, bre, me këta njërës me nejtë ki bereqet, Allah. Se sa ma shumërin me këta njërës, ma pak hinë gjina. Edhe në kofsh dëmbel, këtë shtim me hinë i badet. Sa kur thoi kaj, dy sat, la ila ila Allah, sa një dhe ti pi marës dhe ti më janisë me thonë, la ila ila Allah. Dhe ti dikur janisë me thonë, në burë, apëtën. A marë, për ato vlazen, hajde të bojmë për pjekje të edukojmë vetë vetën. Ta kultivojmë dhikrin, përmendjën e Allah, si për pejgambera e samë e porositi e nesin dhe i tha këto fjallë. Transmetimi tjetër, prapër Enes ibn Malikit, fa atan nabiyya rajulun fa qala ya rasul allah ayu du'a afdal erni njeri te pejgamberi alislam dejani çfarë pyetje ja bani fa ya rasul allah cila duaja më e mira jo më afam somani dua më të mirë më bon pejgamberi alislam i tha selillaha al afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah katër fjalë lypri allahut Allahu me tjep në dunjo shëndet rahati edhe në akhiret shpetim e selamet. A majtet mend? Shumë e shkurtër. Këta e keni në burojnë e muslimonit, është në verzion pak ma gjatë, është prej atë një lutjeve që du të me thunë sabah dhe në akshom. Allahu me inni esalu këll afo vë la afjeta fit dunja vë la akhira. është mirë me imsu në burojnë e muslimonit me e marë. Edhe me imsu krejt ato lutit që jënë sabahit e të akshomit. Se gjithë kush prej neve është kandidat potencial më konë viktime shejtanit. Shejtani me ne luftën e ka, ne e kena ata armikt për betun. Kush prej neve nuk ka nevoj më konë imbrojtën prej shejtanit? Një, e dyta, gjithë kush prej neve kandidat potencial me pas atak prej mësyshit. Kur kush prej neve nuk ka mbrojtje dhe garantë që se kap mësyshin? A dini sa prezente kemi në mësyshin njëtën tonë për ditëshme e nuk e dimi. Shumë e kemi mësyshin. Disa njerës konceptin për mësyshin e kanë të mangët. Do njerës të në qka mësyshin, për shemë, me dalë së të në kurs edhe me bo një sondaj. Njerësit prafërsisht kanë këtë koncept. Mësyshin, alo, është kërfëmia, kajnë, sratohën, natën, nuk të shkom puna mirë, kështë, po kjo koncept shumë i ngushtë, kjo është e vërtet. Po mësyshin të prekë, e ki biznisin e mirë për një herë të mërë të mratë kjo është mundet më konë efektin syshit kriza rahatia në familje është jeshku mirë me babën, me nonën nusja jote, me vjerën fmi mashallah, për një herë bot, Allah gjehnem bot këtu ka diqka hoxha e kënë hoxhi mirë orë kërë këtu prej studimeve mashallah delke në gjamije, falke namazin, imse i ke fmite, bajke këto, për njërë hoxha, e pat hoxha, optan. Dhe më thonë, a dini sa është prezent mësyshin jetën tonë, vëllaj? Prezent është, pejgamberi a.s. pëthot, dhe gjeni këtë hadith, pëthot, mësyshi bjeshken e bën sa thërnia. Bjeshka sa është të madhe, me bo mësyni keq me prek bjeshken e bën sa thërnia. Qash mundet nukon efekti negativ. E ti, pse nuk dhe me përmend Allah, pse nuk dhe me i bo lutjet e sabahit të takshomit, për me mbrojt vetën, në ratë parë për shejtanit, me mbrojt vetën për insyshit, për i sehireve, për i sherit. Pejgamberi alayhiselam për thotë, kush del për i shpis, dhe ty dal për i shpis, thotë, Bismillah, të wakkeltu ala Allah, wa la hawla wa la kuvete illa billah, Bismillah, me emrët Allah, ju pështeta atina, nuk ka fuqi edhe nuk mundet kush me ndryshu gjendjen ti me posti thë dej sa të kthejt të shpia është i mërët e kizar këtë fjallë me thona e me ty lidhë pucet apo ty dola së është mërëndësia aki avdes aski avdes dhe mëllon sa është mërëndësile tër jetën ton me post lidhur me Allah të baraka vë të ala dhe hadithet e njëshme edhe shumë duha edhe një dua dhe që kjo është e fundit dhe po e përfundojmë sonte me këtë dua dë bukur letmetet kjo deserti i këtyre lutjeve transmeton Aisha radiallahu anha thët jëmë kënë të falë namaz
hini pejgamberi alayhissalam në shtëpinë e Aishës. Po e dini shtëpia e pejgamberit kur thuhet shtëpia e pejgamberit, shtëpia e Aishës sa ku në madhe? Sa dhomë? Një dhomë, vetëm një dhomë. Atë sa ku në madhe? Kur qon Aisha ty flet, pejgamberi ty e fal namazin e natës, kur ran sejdë ka vit me shtëpi kompakt. Çe sa e madhe është shtëpia. Thot Aisha, jam kon ti fal namaz Aisha. Thot ohi pejgamberi alayhis salam. Thot unë ti u fal ai lëpke diçka. Po lëp diçka. Burin shpit vet. Thot janë sa pak me shpitu namazin. Se pesha që po lëp diçka. Thot kur jepa selam, jon falni para se me selam pejgamberi i tha ajo ti kon namaz pejgamberi i tha ja Aisha aleiki bi jumali du'a wa jawamih oj Aisha të porositi me bu duan më të bukurën edhe duan më përmbledhësen Aisha e shpejtoi namazin ja pe selam tha ja rasulullah cila është ajo duaja më e bukura edhe duaja më përmbledhësja pejgamberi jam se duan dhe i tha thuj Allahumma inni es'aluka min al-khayri kulli o Zotim e kërkoj nga ti tërë të mirën krejt khajrin e lypi prej teje agjilihi wa agjilihi të mirën e shpejt që mundet me më ardhë shumë shpejt po dhe e mira që mundet me më ardhë ma vonë ma alim të minhu wa ma lem alem atë mirë që e di edhe atë mirë që nuk e di që rësë fardoaje o Zotim e kërkoj nga ti tërë të mirën. Ajo e mira e shpejt, që mirën shumë shpejt, edhe ajo që mundet me më ardhë më vonë. Të mirën që unë e njëh dhe e di, po dhe atër që nuk e di. Ne shpesher nuk e di që ka është mirë për ne. Po ti po e lutë Allahun, me ta jetë atë mirë që ti e din, po dhe atër që se din që është e mirë për ty, edhe atë Allahun me ta jetë. Vazhdojnë duaja. O a'udhu bika min ash-sharri kullihi. O Zotim, kërkoj mbrojtjen tënde prej të gjithë të keqës, prej krejt sherrit. Ajilihi wa ajili. Prej sherrit shpejt që mundet më ardh ose prej ndonjë sherri që mundet më ardh më vonë. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Kërkoj mbrojtjen tënde o Zot prej atij sherri që e di. Po prej edhe prej asaj të keqe që nuk e di. Ne nuk mundemi me dit çka mundet me ken e keqe për ne, sikur që nuk mundemi me dit çka mundet me kon e mirë. Qëra tash çka thot duaja. Wa as'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha. O Zotim, e kërkoj prej te xhenetin dhe ato punë që më ofrojnë te xheneti. Min qawlin aw amal, qofshin ato fjalë apo vepra. Ndonjëherë një fjalë çon të xheneti. Ndonjëherë një punë vogël çon të xheneti. Po ndonjëherë një fjalë çon xhenem Allahu na rujt. Wa a'udhu bika min an-nar, dhe kërkoj mbrojtjen tënde o Zotim prej zjarrit. Wa ma qarraba ilayha, edhe prej gjithë atyre veprave që më afrojnë të zjarri, qofshin prej fjalëve apo prej veprave. Dëgjoj tani pjesa e fundit e duas sa e bukur. Wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammadun. Dhe o Zotim, kërkoj prej teje gjithë ato që ka i ka kërku prej teje Muhammedi a.s. Allahu Akbar. Kërkoj prej teje gjithë ato që ka i ka kërku Muhammedi prej teje. Ne nuk dimë edhe me lutje prej Allahut, po kur thoshti kërkoj prej teje gjithë ato që ka i ka kërku Muhammedi prej teje, atëherë edhe ato që s'din ti me lutje, pejgamberi ka ditë me lutje për ty. Wa a'udhu bika mimma ta'awadha minhu Muhammadun. O Zotim, kërkoj mbrojtjen tënde me gjithë ato çka ka kërkuar mbrojtje Muhamedi prej teje. Kush ka ditë më mirë me kërkuar mbrojtjen Allahut se sa pejgamberi alayhissalam. Wa ma qadaita li min qada'in. O Zotim, çdo kader dhe çdo caktim që ti e cakton për mua, faj'al aqibatahu rujda. O Zot, ma mundësat që përfundimi me qenë i mirë dhe i mbarë. Qëfar do kaderi që e cakton për mu, ma mundësat që fundim më konë i mirë dhe i mbarë. A ka doa ma të madhe se sa këtë doa? E që ju mbetë të juve me mësu këtë doa dhe me lutë Allahun të bare kua tala, kër e falë një namazin sënet, kër e falë një namazin vitër të shpia, namazin e natës, namaz në file, masit i kënoni salavatet,
mundeni me e knu këtë dua, në të tëhijat. E ke knu të tëhijatin salavatet, Allahumma inni esaluka al-khayra kullihi ajilihi. Është shtëpia se xhami të smundem nëse tash, ku kena pleshë smundem me zgjatën namazin atë. Po kur falesh në shtëpi e bën këtë dua namaz. Dhe e lutë Allahum të barëk vëtë alë, se s'ka ma mirë se sa namaz me lutë Allahum të barëk vëtë alë, ose kur jenë sejzde, jenë sejzde, namaz në filë, sejzde jenë. Këtë doa e bërë sejzde. Pse? Se pejgamberi alayhissalam thotë, robi mas afërti Allahut është atëherë kur është sejzde. Edhe ti e ke krytë në sejzde, e ke qitë krytë sejzde, ki thonë tri herë, subhana rabbi al-a'la, atëherë e njësë këtë doa në sejzde. Allahumma inni es'aluka al-khayra kullihi. O Zotim, po e kërkoj tërë të mirën nga ti, ajilihi wa ajili, atë të mirë që na mund të me vjen shumë shpejt, po edhe ajo e mirë që mund të me vije më vonë, ma alim të minhu wa ma lam alam, atë të mirë që unë e di dhe kam të njohur, po edhe atë të mirë që unë nuk e di, e kështë të marad. Allahumma e dhash gjithat mirë atja Rabbel Alamin.